Të premten është bërë hapja solemne e brendit të parë në rajon Terra Nova nga Italia. Si pas menagjerës së kësaj kompanie në Prizren Gresa Jusufi, ky brend me një hapsirë të re dhe komode tash është i pranishëm edhe në këtë qytet, ku ofrohen produkte të kualitetit të dëshmuar të veshmbathjeve. Për shtetin e Prizrenit do të thotë që ka ardhë një brend, një prej brendeve më të mëdha italiane në Prizren. Po është dyqan me koncept ri, edhe është i pari në Ballkan që është i llojit tillë. Prizreni besoj që i ka munguar një brand me me rrobat cilësisë të tillë, me prezantim të tillë, edhe besoj që prezentimi i dyqanit është më ndryshe se krejt dyqanet që janë këto në Prizren deri më tash. Menaxherja Jusufi thot se ky brend përveç cilësisë së cilësisë të veshmbathjeve që ofron, edhe çmimet janë të arsyeshme për klientët. Produktet tona janë, domethënë, çmimet i kanë më të lira se brendet e tjera të cilat janë në Kosovë për momentin, kështu që është ajo ideja e fast fashion që domethënë brendet, rrobat blehen më shpesh, edhe janë gjithmonë me trendet ma, gjithë sezonë është domethënë me trendet ma aktuale botërore, që domethënë qimet ma tira, tash Terra Nova ka fillu edhe me artikuj me 100% pambuk organik, që domethënë kualitetin e kanë ma tjarë, po gjithmonë të inajtë domethënë të qenë mek i natyres në kanë mire. Klientët e parë të këtij brendi ishin të kënaqur me asortimentin e gjerë të ekspozuar në këtë objekt dhe çmimet e ofruara të veshmbathjeve të ndryshme. Po unë besoj mirë. Besoj që do shkon mirë puna. Ta tri janë që punojnë këtu, duhet migro punës me ndërgjegje, me qenë precizë në punë. Edhe gjithë një njetë qelja lokali duhet me thonë bismillah për me në shku puna marë, se ne dim që shkon puna ka të narë, jo mëni. Brendi Terra Nova ndodhet në Premium Park në rrugën Tirana dhe në këtë objekt janë të punësuar 20 persona. Si pas menagjeres Jusufi në të ardhmen fal funksionimit të sukseshëm, pritet të kryuhen edhe vendit të reja pune.